Pas uljes së numrit të infektimeve me COVID-19, gjendja në spitalin e qytetit të Ferizajt është lehtësuar në përgjithësi. Sipas informatave nga drejtori I spitalit Halet Gërbeshi, për momentin janë të hospitalizuar 20 persona. Gjendja është relativisht e qetë, domthonë është po ndihemi më lehtë dhe më të relaksuar përgjithsisht. Ka filluar një minutë kënaqshëm të vinë numri, urojmë që sa më shpejt ai numër të bëhet zero. Për momentin kemi 20 të hospitalizuar, prej tyre 19 janë me oksigjen, një në CPAP. Për momentin jemi duke përdorur vetëm katin e parë të spitalit, kati I dytë është liruar dhe jemi në përgatitje sipër për fillu me planin operativ. Gërbeshi tha se aktualisht janë duke I përgatitur hapësirat për rifillimin e disa trajtimeve të specializuara, të cilat për shkak të numrit të lartë të pacientëve të infektuar ishin kufizuar edhe pse shumica e shërbimeve nuk janë dalur asnjëherë. Ne realisht shumicën e shërbimeve I kemi mbajtur gjatë kohës pandemisë, ginekologjia ka funksionuar me 100% kapacitetet, ambulanta po ashtu, ambulanta specialistike dhe jemi vetëm në spital që kemi mbajtur në funksion të plot ambulantën specialistike duke I dhënë shërbime mbi 250 qytetarëve brenda ditës. Para 2-3 ditësh është bërë dezinfektimi I objektit në katin e dytë dhe kemi dhënë urdhër që urgjentat kirurgjikale dhe ortopedike të fillojnë me trajtim, me operativën. Para prakisht, duhet të bëjnë analizat, të kaget, përgatitë kontrolat nga internisti, nga ato, të stabilizohet gjithçka që është kolaterale e kirurgjisë, dhe në fund të mirë, por nga java tjetër dhe mund, fund javës tjetër dhe mund, shpresojmë të fillojmë me listat e pritjes dhe me operacionet elektive. Sa I përket furnizimit me barna, Gërbeshi tha se përkundër disa mungesave në sasi të vogla, spitali është furnizuar rregullisht dhe bashkëpunimi me shërbimin spitalor dhe Ministrinë e Shëndetësisë ka qenë në nivelin e duhur.